Publicisti kosovar Veton Suroj është një emër i njohur në Serbi, ka arritur në Beograd pas shumë vitesh për të thënë serbëve se duhet pranuar realitetin. Në një konferencë gjatë pati interesim dhe reagime, por një nga njerëzit kryesor të medias në Kosovë tha se paqe nuk ka përderisa Serbia nuk e kupton se progresi i Kosovës është në interes të saj dhe anasjelltas. Suroj tha se në Serbi, megjithatë ka gjetur një gjutë të fund viteve të 10. Është e mundur, por duhet krijuar kushtet për zgjidhjen e problemit. Është një gjuhë e cila është krejtësisht e traumatizuar, është gjuhë konfliktuoze, shuhë e një konfliktit të pambaruar. Është një gjuhë e cila qartazi të regon se nuk ka pasur një zhvillim pozitiv, interakcion, trajtim të duhur të realitetit në Kosovë. Suroj ka qenë pjesë e negociatave për Kosovën disa herë nga Rambujea në vitin 1999 e deri tek negociatat para pavarësisë. Ai nuk është optimist tek procesi i Brukselit, por thotë se negociatat mund të jenë mjet për një zgjidhje përfundimtare. Shikoni, ky proces negociator me këto parime nuk mund të krijojë kurrë të re. Mund të krijojë vetëm rezultate dobta çfarë ka krijuar deri tani apo degenerim. Kosova ka nevojë për një dhe Serbia ka nevoj për një korniz të re negociatore, ka nevoj që kjo korniz të jetë fuqizuar, që të jetë pjesë një marveshje pache mes shtetit Republikës Kosovës, Republikës Serbis, dhe që si e këtil të trajtoj gjitha qështet e hapura mes të dy shtetit. Janë shpenzuar e tër i tër dhe dvjetëshi i negociatave, shpenzuar kotë. Dhe Kosova dhe Serbia mund të arrijnë marrëveshje, duhet kërkuar një marrëveshje ambicioze, por për të arritur një marrëveshje ambicioze nevojitet një kornizë ambicioze, nevojitet një proces negociator serioz, nevojitet negociator serioz, nevojitet eliminimi i temave jo serioze edhe të dëmshme, çfarë është këmbimi i territoreve. Nuk mund të vazhdojmë me iden se procesi i Brukselit i Mogherini do të prodhojë ndonjë rezultat më të mirë se çka prodhuar deri më tani. Kosova dhe Serbia kanë një hendek politik nga shkuara, një mosmarrveshje në kohën e tashme dhe një paqartësi për epilogun e bisedimeve. Në konferencën ku Suroj foli, megjithatë u tha se nuk është shumë e qartë se ku ndodhen marrëdhëniet Kosovë-Serbi, figurativisht me mira mjek, por në vdekje klinike. Idroseferi, ABC News, Beograd.